Çiftelia dhe vadhja popullore Tremës së Veriut, e shoqëruar me kostumografinë e pasur, po tërheq gjithnjë më shumë vëmendjen e të rinjve, ta pasionuar pas folklorit. Deri tani kena mësu shumë vallet të reja dhe kërcimet të reja, kena marrë pjesë në shumë koncerte të ndryshme. Kjo identifikon në krahinën time dhe është një që të shigojnë nga gjyshërit e mi. Ka një vit që merrem me çiftelinë, që kam marrë bashkë me vajnë dhe me motrën, edhe ka qën mars që merrem me shargin. Kë shargia është pasioni imi. Interesi i të rinjve lezhian për folklorin po vjen gjithnjë në rritje dhe kjo është mjaft pozitive për ruajtjen e traditës së një kombi. Unë i kam rrosh Shqipërisë kudo për koncerte e çon, por Lezhë mund të jetë në rrethet më të veçanta për folklorin, që këmbëzëri kërkon me çdo kusht të mësojë folklorin. Këta fëmijë instrumentist dhe valltar kanë marrë pjesë në shumë evente brenda dhe jashtë vendit, duke prezantuar traditën folklorike qindra vjeçare të Tremës së Veriut, ku janë vlerësuar edhe me çmime.